parasysh që Kosova është para disa vendimeve të rëndësishme, ndoshta në mandatin e ardhshëm të presidentit edhe qeverisë e cila do të vijë, po besoj që një president si Zoti Haradinaj, i cili nuk mund të jetë vegël, qoftë dore zgjatur të dikujt të huaj, qoftë ka brenda, do t'i bënte shumë mirë Kosovës. Haradinaj është diskutuar shumë edhe si figurë për president edhe si figurë e denjë për Ministri të Mbrojtjes. Megjithatë, një propozim që dihet tashmë është që Osmani synon edhe një mandat tjetër si presidenti, teksa çështja e kuorumit është ajo që ngrit pikpyetje çka nëse do të arrihet një marrëveshje, dhe kur jemi tek informacionet të cilat qarkullojnë, çka nëse arrihet një marrëveshje mes LDK-s dhe vetëvendosjes për çështjen e presidentit. Sepse me njëherë pas vazhdimit mandatit të tij si kryetar në LDK, Abdi Gjiku kishte thënë që jo për koalicion, por jemi të gatshëm të flasim për presidentin. Është një problematikë e madhe afërdit, sepse partitë opozitare, përveç që nuk arrin të gjejnë një emër konsensual për president ose presidentit të ardhshme, edhe emrat që ekzistojnë nuk i përkrahin. Pra, këto kanë një problematik mes vete, kanë qëndrime të kundërta politikisht, dhe duke pas këto qëndrime të kundërta, atëherë i japin mundësinë që Zoti Kurti edhe të luaj me to si që është duke bërë tashmë. Unë jam pro dhe besoj fuqishëm që LDK-ja nuk ka guximin të futet përsëri në zgjedhje. Një palë zgjedhje të ardhshme LDK-n do ta dëmtonin ende edhe më shumë elektoralisht, duke marrë parasysh gjitha problematikat të cilat janë duke u shfaqur dhe janë brenda LDK-s. Prandaj besoj që Zoti Abdi Gjiku është në gjendje të pranojë gjithçka që i serviret, vetëm që vendi mos shkojë përsëri në zgjedhje. Çfarë i bie gjithçka që i serviret? Ndoshta edhe Vjosa Osmani si presidente, po ndoshta edhe ai vetë të jetë presidenti i ardhshëm i Republikës. Unë kam thënë diku tjetër që kjo tërzgjatja e rinumërimit të votave nuk erdhi rastësisht, sepse mund edhe të kalohej, mirë po duke marrë parasysh që rinumërimi votave ndoshta deri nuk do të mund të kalohej, sepse vurrin pa shumë manipulime me vota, hajni brenda partive. Nëse themi partia e parë, sepse jemi duke i mvesh të gjitha lëvizjes vetëvendose dhe Albin Kurti